Për shëndet e dashur mi, që të keni pasur një ditë sa më të mbarë, do të kaloj momente të bukura së bashku, në këtë pas ditë ashtu si gjithë një, pa hun për ko për prezentoj të tuarit e mi, po flas, do flasim sot për një tem e cila po në ashtjetëson dhe të fundit, për vetë shtemave të tjera, të cilat po në ashtjetëson me sa duket, po bëhen pjesë të jetës shqecimet e her pas hershme të populatës të njerëzve. Po prezentoj të fëtuarit e mi, kam të bashku me në sotjet Zotja Gjimrapa, e është kredë këshkullit agrobiznesit, nësi që jeni me në? Rëndërit, tesë. Profesor, u mire lezin, presidenti urtërit uh, mjekut veterinartë, najsi. Halem lezin. Besoj është e kuptushme se për qëpar do të flasim sot, do të flasim pikurisht për gripin e shpende. Profesor, qërë përndot? Të ashti jemi në situatën që në grupi shpende vë është konfirmuar që është në Shqipëri i prezent në shtatë vatra në nivellë kontarë, të cilët po monitorohen në mënyrë të vazhdushmi, nga shërbim veterinar bazuar në si pas qarqeve, ndërko edhe nga drejtimin e autoritetë komtarë veterinarisë e mbrojtës bimëve dhe Ministrisë Bujësisë. Lidhë me problemin për të hyrë në një, dhe të më thonë, një tem paka shumë që të lidhë me dhe problemin se gjyshtë, Shqipëria normalisht të përfshjet në vendet kalimtare, ku uh -huh. është kalimi për shpendet e egrë, të cilët vinë në dy rrugë, një nga Aura Azia, për në përëndim, një nga pjesa e Rusis, po dhe tje pjesë lindjes është, po paka shumë nga veriu, vinë në drejtim të teritorit tonë, kalojnë këtu, në tani dhe tani jemi dhe shkuen, në periut shtektimesh? Jemi pikrisht pikrish periut shtektimesh. Por, si që është regulli për gjithë i livizjeve migratore, mm -hmm. ato uh, kanë një regullë që ja ka diktuar instikti, pas 4-5.000 km, mm -hmm. ata bëjnë një stacionim, një ndalim, i cili këj pikrisht këj stacionim ndalim përfshijet në zonën teritorin ku ka Shqipëria, për faktin e pozicionit geografik. Por, ajo që duhet të siel në vëmendje që gjithë shka është e filmuar nga kelloj lëvizje migratore, me mainstik, ato qëndrojnë në për lagunë, në për pjes. Jemi pikrisht në atë moment cilët shpendet migratorë, e kanë pikë ndalimi, qëndrimi në pjesë të vendit tonë, cilët përfëshin lagunat, lichet, lumejt, busë, dhe pikrisht duke kaluar në këta ambjente, atërre është mundësia që bashkë me ndalimin, me qëndrimin, ato të s'jellën e virusin. Pra arsye se vetë virusit që po diskutojmë ne, e pes në njëshi, edhe e pes në teta, që është aktualisht shumë, është një virus i cili nuk i dëmton shpendet e igrë, ata janë bartës, janë vektor, dhe më tonë, Shpënlari. transmitus, shpëndarës, ata duke ndaluar në pikrish në këto ambjente, në këto shu, lënë në përmjet sekrecion dhe rekresion në ujët të ku shu, këto viruse, cilët pastaja këto viruse mund të të kalojnë në oborët e familjeve tjerë tjerë. Por, ka dhe një rrug tjetër, e cila është pikrish kërrug që shpendet e egrë migrator, mund të qëndrojnë edhe ambjente ku mund të përzien me shpendet e oborit, edhe mund të jetë kontakti direkt, gjatë u shqyrit, ose në momentet të tjera cilët qonë në përzire në kontaminimin e këtë virus. Kja. Sot, neve jemi të evidentuar, por kjo nuk është e para her, ne kishim edhe vjetë influenza në avjare, edhe kjo është një rritë ciklim që ka në për këtë vitë. Ajo që duhet në vizur, problemi është në monitorim dhe në në kujdesin e shërbim veterinar në bëj bazë rajonit dhe në bëj bazë në Ministrisë Bujqisë. Kjo është shumë rëndësishme. Zoti Rapaj, profesori sa po thaj që shpendët e egra ka një loj imuniteti, por shpendët e oborit kanë problematika. Dhe ne për posë ruajtjes shëndetit të njerës dhe cili është me rëndësishme, duke pasur kujdes që të mos kaloj këj virus nga shpendët e njerësit, kemi probleme ekonomike Po, janë dy sektorë që kanë performuar mirë, është bletaria dhe shpendët. Uhum. Prej 10 vitesh kanë një orritje, kanë pasu një lojë stabiliteti dhe i kanë përbaluar këto furtuna, por që është që në këtë moment ku na ka ndodhë kjo e kësaj situatet të tanishme, edhe kjo sektor, sektori shpendve, vjen pas një, me, me një vështirësi shumë të madhe, për arsye sepse konjunktura ndërkomtare ushqimit për shpendët në rratë parë, ka pasur një rritje të ndjeshme të gjithë produkteve ushqimore që ne importojmë për shpendët. Dhe shumicën e produkteve ne importojmë. Okay. Kjo ishte goditja parë që ju dha sektorit të shpendëve në këtë moment që ne flasim. Mm -hmm. Pandemija ndikoj përsri tek sektorit të shpendëve për arsye, sepse ndikoj tek ushqimi, por ndikoj edhe tek shërbimi që ju bet atyre. Në këtë periud, flasë shërbimi, plocimi i gjithë kërkesave, që ka nevoj një kompleks i shpendve. Me gjitha të, kjo ndikoj dhe ndikon negativisht ky shtam që profesori përmëndi tani, ndikon negativisht e klima e investimeve në këtë sektor. Në momenti që ndos pandemija, pas momentit që vjen ky problemi i gripit të shpendve, frenohen investimet, po edhe konjunktura tërkomtare frenohen investimet. Frenimi investimeve në këtë sektor është vdekja përurës, sepse këj është një sektor që kërkon shërbim, por kërkon dhe investimet të herë pasfershme. Pa. është industri, po flasë për sektorin ekonomik. Pa. Përsa i përvet përket sektorit ekonomik në familjet fermere, mund të tem që të gjitha familjet fermere, që uzakonishti kam darë në tre grupe, grupi parë që konsumon, prodhon dhe konsumon për vete, dhe për blektorin e vetë. Grupi dytë që imbetet një sasi produkti, pasi konsumor, ka reguluar uh, shërbimin për vetë dhe për blektorin, dhe grupi të retë që prodhonë pastaj për tregun e vëndi dhe për eksportin. Tashmë, goditje ka marrë edhe kjo të tre grupet ka marrë goditje. Oh, dhe në këtë rast, në këtë rast, grupi me rezikuar është grupi të retë, që ka komplekset, që ka uh, gogja uh, humbje nëse aji infektohet në këtë situatë. Po qëfar po ndodhë? Klima nuk është një klimë e mirë, sepse jemi përqendruar vetën të tek këmasat teknike që duhet të parandalojmë dhe është natyrë shumë e kërësore, por, por problemi është që ne duhet të qëndrojmë ta tashmë të këmasat që duhet marë për të apërbaluar këtë ekonomikisht. Mm -hmm. Dhe këtu ne kemi një defekt shumë të masë në këtë sektor dhe jo vetëm në këtë sektor, sepse ne nuk kemi një diqë për sigurimet. Dhe shumica e komplekseve tona, ndërsa dy grupi me të tjera nuk bëhet fjalë për siguracion, ne na mungon ky instrument, instrumenti i siguracionit. Dhe është një defekt shumë i madh që me këto që po ndodhin ne akoma nuk po nxjem mend në mënyrë që ta fusim të instrument. Si mungon instrumenti i siguracionit? Sepse siguracionet mund të bëhen. Jo, nuk mund të bëhen siguracionet për arsye sepse interesat e primit të sigurimit që janë janë shumë të larta. Ah, okay. Janë të pa interesuar mm -hmm. kompanitë e sigurimit të futen në këtë rrisje. Në, mm -hmm. Duke qenë se këto transmetohen vit për vit kuptohet primi është i paprovalushëm, dhe ne kemi kërkuar dhe kemi propozuar që instrumenti i siguracionit tjetë me tre aktorë. Një aktorë tjenë donatorët, mm -hmm. që tjapin grande, një aktorë i dy tjetë shteti nga bugjeti që të përbaloj një pjesë të primit, dhe aktorë i tre tjetë vetë biznesi. Pa. Nëse ne e ndërtojmë këtë mardhënje treshe, ne mund të arrim që të përbalojmë këtë situatë me samë pak humbje. Pa, e, përbalu, pa e, e instrumentalizuar këtë, pa e futur këtë në proces, këtë instrument, ne nuk do të kemi probleme. Problemi dytë vjen të kompesimi. Ne kemi një paqarësi shumë të madhe të kompesimi. Se realisht, për këto zonozat, edhe me liqë, edhe me praktikat e kaluara, në është janë bërë kompesime. Por, sa e parave të ashme duke ditur ku në qa situatë jetojmë, pa. për kompesimi është e nivellit të tilë që është e papruvalushme. Por, ne duhet mendojmë edhe për këtë qështje, në mënyrë të tilë që edhe këta dy sektorë, bletarin edhe shpendët, të mos i lëmë që të bjenë në, në rënjet lirë. Sepse rënjen e lirë e tyre, do të nikoj mjaft negativisht në këta sektor që ne kemi potenciale, por edhe kam performor mirë. Pa tjetër. Profesor, në ka tha paniku, o mësuam të kalujnë panik her pas herë, kaluam panik me Covid-in, që ishte vërtet një virus shumë e rezikshëm, por duhet të konsumojnë produktet e shpendëve, duhet vazhdojmë të konsumojnë vezën, mishin e pullës, Tani unë duke e lidhur diskutimin aty ku sa dhe Zotja Akim, mm -hmm. problemi aktualisht që kemi ne është një dëmë ekonomik të faktës i rëndë. Por kjo është e lidhur me vetë natyrën që ka infekcioni. Mm -hmm. Infekcioni është me nivele shumë të larta risku për shpendet, 80-90% të dëmtimeve, plus pasaj po t'i shtosh edhe problemi tjetër dhe ato që mbeten janë pjesë e zinqirit të azgjesimit, dhe të më ndu t'i qenë dhe ato që... Se të mund t'i të dyshuara? Qar ka qenë kontakt? Janë të gjitha dyshuara? Edhe nëse mbeten të gjalla, edhe uhum. në përrasin për shumë, për se flasim, nuk okay. flasim për 100%, po flasim për i shifër 7%, pjesë tjetër që mbetet, që ka qenë kontakt, dhe ajo është e destinuar të azgjesohet, plus pas problemi tjetër që dilë si rezultati masave tjera që do të meren, që janë një sërë masës që janë me kosto, edhe këta janë me kosto. Takin. Për shemë, as, organizimi i monitorimi vatrës, marja masë për shuaj e vatrës, mm -hmm. azgjesimi kadavrave, marja masë për disifektim, rikëthimi i gjithë stabilimentit në situatë normale, ripopullimi me shpend, gjithë të janë i kosto që në dojnë shumë bi biznesin, edhe unë e di për shumë, sepse normalisht i njofë bizneset kam biseduar dhe kam qenë dhe më thonë, jam në kraun e tyre. Kja, dhe më thonë, jam në kraun e tyre, sepse, sepse ata, dhe më thonë, kanë, jo vëtëm në pikë nuk flasim për interesa personale, pa në kuptimin e, interesit publik. Uh -huh. Ata janë pjesë e zingjirit u shimor. Ata janë, kanë rol shumë të mathë në mish, në vezë, dhe duke i parë në raport me nevoje që ka konsumatori, për shemëll, gjithdo goditje që jepet tiloj biznesi, është, kuptohet, është mangësi për, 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 për konsumatorit. Por, tani, shtrojat problemi, që bëhet me produktet, produkt. Tani këtu duhet kuptojmë dy gjëra. Produktet të dalin të rikë. Produktet të dalin të rikë. Për rasin konkret, neve jem të sigurta që ky uh, shtam që për të sigurtojmë ne, nuk transmitohet kë njeri ju. Por, uhum. Por, uhum. por, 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 është por, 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 dhe themi që kanë arë produktet nga filan fermë, po ne atë mundet ajo fermë mund të jetë e parekur dhe nëse kemi kapur si problem. Pa, nuk është konstatuat. A pra, që ti vjetë prit këti problemi, që ti i përfshim gjithë në një ndalim mh. ose në një parambrojtje për konsumatori, atëre jepet këshilla tjetër. Dhe më dhënë, zirja mishit, bi 17 grad, por edhe zirja ka sekretet e vetoh. Kuptimi i është kështu që thellësia duhet të jetë 7 gradë, mbi 7 gradë. Okej. Okay. Nëse avezat në kuptimin si i gatuojmë ne, si i bëjmë ne, nuk kanë absolutisht asnjë lloj rreziku. Sot sot nuk ka, sot nuk ka një evidencë që të flasi për të kundërtën. Mhm. Mm Dhe ne përdesa jemi në këtë problem në këtë pikë, duhet besojmë asaj e, historie Të, se që të të është ka, një virus i pra. Mm -hmm. Pikrish, pra, historisë prodhimit, shumë veçarë. Pa. Por ajo që duhet me pas kujdes tu, për shembull, kujdesi duhet për shembull që ne të mos bëhemi nëpërmjet të qarkullimit të produkteve të shpërndajmë virusin. Domethënë, sepse normalisht virusi shpërndahet nuk shpërndahet nga brendësia, por po më shpërndahet edhe nëpërmjet ambalazhit. Nëse janë ambalazh për shembull, nëse janë ambalazh për shembull, mm -hmm. ka kontaminim, më kujtoj, ne morim tuaj çojmë diku tjetër, Neve në këtë rast, së kemi po gjëti dhe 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 se kemi bërë rolin e vektorve. Një vektor, pra. Rolin e Tani, qëfar duhet? Ne duhet që aja që nga delë ne për është, ne duhet të në nërgjësojmë shumë fermerët për rëzikun e kësaj smundje, që të bashkëpunojnë me shërbim veterinarë. Se këta janë probleme që zgjithën me dy nivele. Nivelli parë është, nivelli parë është sinjalizimi nga baza që ka fermeri. Nivelli dy të jështë maset që dë mori veterinarë në raport me informacion e parë të gjitha strukturat e tjera që vendosen bi këto nivele, bi këto nivele, janë strukturat cilët të cilët kanë drejtën e vendimares, por kanë drejtën të shtërën kontrol, pa dhe të më shtesin strukturat poshtë. Sot, roli vendimtarës që vedrenerin në teren, bashkëpunimi vedrenerin në teren, me fermert, me kërë plejtje fshatrave, mm -hmm. cilët një situatën. situatër, në manë, ne realisht do të qikojmë të kohalojmë, të mërim gjithë lojë informacioni që ka në borët e familjarëve, Qoftë se ka dhe dëmtime tjera. Pa. Po veterinirin është e që të ndaj. Tani jemi një periud që kjo së për përshemë mund të konfondohet me tjera për është pëse o të pesi. Ka fronë në këtë. Lërin në të rëgjiti infektiv, mm -hmm. lija rosave. Janë disa toksi infekcionet që janë ngordet me hershme. Sepse normalisht vetë së për përshemë shëqrojt me dëmtimet me hershme. Atere pra, fermeri po njoftoj në linjën që ka me numër gjelbër, dhe me gjithë informacion që ka, dhe me kontaktin, mm -hmm. vetër në rejnë, thotë që ka, unë kam një marrë dhe shpendi, a i me i herë, me i herë shkon, ka allon tufën, merë masën, që në analizë, blokohet, blokohet gjithë ferma, blokohet gjithë opori, dhe merë masa, që ajo, si tush, mos kriot mundësje që nëse ky problem që është këtu, të kaloj në i ferm tjetër, dhe Këtu është problemi që ne duhet të të regojmë kujdes dhe mirë kuptim edhe bashkëpunim. Aktualisht në situatën që ndodhemi, produktet që vinë nga importi, pa tjetër do të bine konsos shtuara. Produktet vëndese, përshka këtë ngordje dhe masive, të shumë të matë ngordje dhe paksimi sasis vezve, do presin një rritje të shmimi. Me gjithë e ka disa muajnë pak që vion rritje të shmime për arsujet të tjera, jo për këtë arsujet, por do bëtë edhe kjo një shtesa këma më në nëndë? Kjo është një faktor që ndikon në rritjen e qmimit, uhum. gjdo element që rrit kostot, në na naturisht kalon të akriti e qmimit. Kjo është lisi, ne nuk e ndryshojmë do të këtë. E rëndësishme e është që ne të parandalojmë sa më shumë që tjetë e mundur, që të mos futemi në këtë zingjirë të rritjes e qmimeve, sepse kjo nuk ka kufi. Me gjitha të, ekwilibri që vend... duhet vendosur tani është mjafti rëndësishëm. Ekwilibri për të rvojtër në mënyrë që të mos të mëngojnë produktet në treg, ka. sepse nëse mëngojnë produktet në tregë, qëmive të mund të shkojnë në stratosferë, dhe nuk ka nuk një kush i kontrolonë. Nuk e si mund të delonë në dhe, dhe, dhe këtu përpreste. në duhet të përqëndrojnë fort tashmë në këtë moment, të njëmojnë produsit në mënyrë të tilë, të qëndrojnë më tyre, të kryojnë një klimë biznesi për ta, uh -huh. në mënyrë të tilë që ata të mos të ndërpresin funizimin me sasin e prodhimit. Uh -huh. Nuk është momenti tani që ne të godasim prodhusit, me masa administrative, me sankcione, me sankcione, por është e rëndësishme që ne të ndimojmë produsit tani në këtë moment, në mënyrë që të mos të ndërpritet funizimi i zingjirit të shimorë. Në që një moment i vështirë për ta dhe për konsumatorë. Pikërisht. Mm -hmm. Dhe unë doja të rikja më mëndjen, sepse edhe nga sa kam parë tashmë edhe në media, qeveria është përqendruar tek importusi. Përmendimi tim duhet ndryshuar nërëshuar kahja, duhet futur dhe duhet të fokusohen fort tek produsi, mm -hmm. tek të gjitha grupet e fermerve. Ne kemi nevoj tashma për të gjithë, ne kemi nevoj edhe për ata që rrisin 10 pula, edhe për ata që rrisin 500 pula, edhe për ata që kanë komplekse. Pra ne duhet i vlerësojmë këta me të një të nërëndësi që i vlerësojmë gjithë një gjiri, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe për të ka disa, janë në disa masa, dhe qeveria duhet të jetë prezente edhe në prodhim, po aqësa që është edhe në import importusit kanë rolin e tyre pa, të rëndësishëm, por, por ne, mm -hmm. e, në fakt, jemi, ata kanë në rolin të rëndësishëm, sepse ne me produktit të shimora jemi 3 me 1, 3 importojmë, dhe një, një eksportojmë, por qështja është që ne produsit duhet i kushtem rëndësin e duhur, veçanërishë në këtë situatë, mm -hmm. dhe unë mendoj që në këtë situatë, edhe ata që drejtojnë, që nuk e kanë eksperiencën e nevojshme, nuk kanë një kod gjatë në këtë fushën e, e, e ekonomisë të ushqimit, mm -hmm. duhet kuptojnë sa i rëndësishme është kjo fushë dhe që ata duhet bëjnë. Ne kemi shumë të rinë në administratë që nuk e kanë përvojen, që nuk e kanë atë, atë eksperiencen, por në këto raste vendimarja shumë e rëndësishme dhe është dominante. Dhe ju më kohë janë ekspertë, në fakt, dhe zëri tjure duhet zhuar. Po, pikërisht, janë ekspertët. Unë do të gjemë mëndin edhe një moment tjetër, Ne kemi dy trupa, ata shumë të veterinerve, një trup të sektorit privat dhe një trup të sektorit publik. Êshtë forcuar trupa e sektorit publik, por nuk është mbështetur kjo trup, është forcuar, është arritur si numër, por nuk është mbështetur si infrastruktur. Dhe rritja numërit pa mbështetin me infrastruktur nuk tjep eficiencen. Êshtë domos do kanë ngrit veterinerë disa herë, por edhe ne si biznes jemi në të njitën linjë me ta, në mbështetje të tyre, të, të, të trupës tyre, pikërishtë. Ndërsa do ju bëja thirje edhe të veterinere privat në këtë situatë, përmërësisht nga kosët e shtuara, parandalimi ka shumë në nësi, ka kosët madhe për ta, por parandalimi ka shumë në ata kanë gogja eksperiencë, janë të mirë paisur me mjetet e tyre, kanë një infrastrukturë dhe një komunikim shumë të mirë prej vitesh, dhe është e domosdoshme që të dy trupat tashmë të bërë një trup. Në të tilë situatë, sidomos me këtë të gripit t është në të mëzdo shmëri shkryria ideore e tyre dhe shkëmimi informacionit duhet jetë i jeshtë zakonëshëm. Do të mendoja që edhe platformat elektronike që ne kemi në kjarkullim, mm -hmm. si që është aba online të Fed investi, por edhe platformat e tjera, mm -hmm. duhet në këtë moment të vje në funksion të këtyre problemeve që ne pakalojmë, të vje në funksion të, të gripit të shpendve, në mënyrë të tjilë që informacionit të përhapet në mënyrë sa më të shpejt dhe të ne të kemi ko për të parandaluar atë se informacioni është të qërë si gjithë suksesit. Ok, bëjmë një shkuputje publicitare, rikëthemi sërish për të një argument, shumë shpetë rikëthemi pas publicitetit. Jemi këtyre në të pjesë të dytë ndërruar, mi që kam shumë të nëjësit kem gjithë do të ndërruar këtu në studio. Profesor, po vioni me prapa kujnë ta me fakt, me pyre tjetë të cilat vin nga qytetarët, nga konsumatorët, është kjo frika dhe paniku i madhë që i ka kapur. Ok, në i farë mënyrë, në keni qëtësuar, në thatë që nuk ndikon të këshëndet e njerëzve dhe kjo është kërësoria. Groposja e këtyre shpendve, pa. asil problematika? Tani, pa shkuar direk e groposja, uh -huh. unë duhet të nënvizoj një ide për gjithme që aktuali situatën që jemi nësot, është totalisht në monitorimin e gjithë strukturave qëtetit. Dhe kjo është lejmi mirë. Sot, për shemëll, në nivel ministrie, Uhum. nivel kontar, qarkullon, është punon qendra kontare e krizave, i cila e cila mlidhe gjithë dhe dy dit, gjithë dhe dit, bën bilancin, rishikon masat, korrigjon masat, situatën. kontrolon situatën, dhe ndërko, je përësit në zirë për terenin. Okay. Sot në teren, neve kemi një trup, si që ta dhe Zotja Gjim, një trup veterinerës, me pesh nga pjesa shtetrare dhe më pak nga pjesa private, por duke par problemin që mund të përshpejtohet dhe mundet që infekcioni mund të mori për masa edhe më të mda se kaqë, atere është kaluar në propozime konkrete, është menduar që shërbimit veterinar shtetror të i shtohen forcët e tjera, përfshi shërbim veterinar në përbashki, që është i shërbim veterinar që punon brenda bashkive, Kaj shërbimi veterinare privat të shtohet, ndërko është, do, është, dërko, dërko, të do të situat. bashkohet uh -huh. edhe studentët e vitit 5 të fakultetit mjekësis veterinare, jo në vijën e parë, pa por në pjesën, si tush, support mështetit, lidur, lidur me mledin dhe uh -huh. informacionin nga tereni. Një mas tjetër që është shumë rëndësishme, në që është marrë dhe i sot, është rishikimi gjithë bazës mështeset të shërbimi veterinar, ajo që përmeni i zotë jakim. Ne kemi bazë, shteti punon me, me kusht, me dy e, situata. Një situat normale, që ka një bazë teknike ajsa duhet, minimale, por në kushtet konkrete, u ripa gjithë baza materiale, nga e para, dhe shpresoj, besoj shumë, që kjo bazë materiale, edhe si kur të pesfishohet infekcioni, realisht, janë marë masat për shumë që ti përbigjit për të përbaloj situatës së krizës. Kër, kër gjithë zingjiri i smundjes konceptohet, e më thon, është vatra, ku ndodhë problemi, është zona e mbrojtjes, vatra përfshi 3 km, mm -hmm. zona e mbrojtjes 10 km, mm -hmm. kanë funksionet ndryshme, vatra është totalisht e blokuar, nuk hyët e nuk dilet, pa pasur, pa pasur autorizim shëndesor. Dhe që thonë, kushdo që hynë, masat maksimale janë vatra. Mm -hmm. Pjesa tjetër është monitorim, që që o për parë se qëfar nëthë në pjesën tjetër, sepse mund të kemi që lindë problemi diku tjetër. Ajo që ka shumë rëndësi, është shurë e vatrës. Shurë e vatrës vetë, përfshinë masët brenda në vatrë, dhe ku është të rëndësishme dhe sildja teknike dhe profesionale me kadavrat. Pra, që po flasim për groposjen. Sot, për shemëll, grobë, dhe më thonë, azjesimi i shpendve, ka, jo shpendve, të gjithë kashve, në përgjësi, nuk flasim të për shpendve, ka disa mënyrë azjesimi. Por shumë, ka mënyrë azjesimi si që është me groposje, ka me rendering, që janë linjet posaqme, të cilët trajtoa si protein shazore, ka lojot në trajtim e, e, një linje, pa, ka lojot në trajtim për protein të shfryzushme nga plekturia. Uh -huh. Dhe më dhe gjithë ideja, është kjo që, këto mbetje proteinike, si që janë flasin për karkasët e shpendet da. dëmtuar, ose kafsh tjera, uh -huh. kalojnë një këtë linjë dhe këtheja në morin vlera tjera për plektorit. Ta e në linja, cilët sot bota i njefë. Por ka dhe minyra tjera, për shemblë, ka minyra me djegje, për shemblë, bazjesi uh me -huh. djegje, për, për shemblë, Por ne sot, për sot, për shemblë, kemi përdor metodën e groposjes. Metodët e groposjes kanë një strikt që zbatohet. Uh -huh. Groposja e kashve të dëmtura, ka një, e, nuk është një zinziritar administratorsh, dhe më thonë hynë në fuqi bashkia, për caktimi të vendit, uh -huh. pastaja, hynë në fuqi i shërbim veterinari zonës për kontrolin e, e procedurës, uh -huh. por ajo që është janë disa kriterë për vendosin e gropës, për vendosin e groposjes. Duhë tjenë larkë që në të banuara, duhë tjenë të kujdesur, mos ndotin ullët fratike. Duhet të të, të, të përdoren metodat cilët duke groposur shumë kafsh mund të kryoj gazra ose rishpërthimi që qëtë, uh -huh. do të pajisin me tuba uh -huh. për lërgimin e gazrave, sepse kemi të bëjmë e proteina, të, më zbërthime të fuqishme, dhe të gjitha këto që janë bërë, sepse neve këte vite kemi pas këte, këte situatë, parësysë se ka hy në komplekse, nësa vitin e kaluar, ishe në përëbore. A, në sporadike? Në përëbore, por në përëbore, për shemë, nuk është kjo nga kesë. Qësatia si ja më e patë? Nuk është kjo nga kesë. Sot, për shemë, në flasim për i shifër 500.000, për shemë, 500, 500, 550.000, 600. 600.000. Atere, pra, kjo shifër kërkon në një pejim shumë atë mathë. Unë me ndoj, pa edhe duke i parë, pa edhe duke parë afsin e vetërnerve, pa edhe duke parë dhe përgjë i shmërinë, sepse është një punë e cila edhe në rase dikush ka mendimin, që të kaloj letë Ajo që nuk lejon, është pasojt e njare spas, dhe mund të kthejesh në ajo toleranca që mund të bësh sot, mund të i shkosh edhe mund të kthejesh në logurida në snesër. Pa nej që edhe legislacioni, edhe regulorit, edhe uzimet, mm -hmm. janë shumë të kopsitura, në atë mënyrë që asë nuk mundet të të shkel një halk, ose të tejkaloj një halk, sa doj vogull tjetë, sepse pasojat, pasojat, pasajat, pasajat, mm -hmm. pasajat, nuk janë dorë të andë më. Dhe donë, mund të riciklojmë neve një po. A ka mund të bëjnë që të duan, dalin nga dorë ajo? Ba, dalin. ne sot për sot njemi në këte situatë, dhe unë mendoj që, dhe më tonë, sot për sot, ne në të start që kemi, pa menduar se që të në nësër. Parën Kjo nuk është mundje, nuk parendalohet kjo, ku shtot që pse ra, është pytje e borë. Kjo s'mundje bie, nuk ka lidhe fare, dhe mëndë sepse kjo rrugës e si vjen, kjo vjen nga ajri, se më të arra parashotisët, te nuk e parashikon Par të të të. në programuar shtetët, për shkaguar të tjerë. Por problemi jo është tani, që ne mund të mori masa për të minimizuar faktorët, për, për, për shemë, shem, mund të minimizojmë. Por duku bashkuar tuk e ajo ideja që ashtu, neve, ajo që unë kam dëshirë të shprejë, është si që bashkuam për mjekët human, që i mbështetëm në COVID, të gjithë i mbështetëm. Edhe i thamë që juve dhe të punoni, ne do t'jemi dakord, edhe sikur në i gjo që nuk Ma, bon, mirë, do t'jetë bo mirë, si do t'themi, do t'themi që, okej, okay, edhe sot, kërkohat, kjo lojës e realiteti, kërkohat dhe për mjekët veterinar. Për arsye se, për arsye mjekët veterinar nuk janë si mjekët human, ata punojnë të rren, kanë veqësi shumë të mdha, ata janë, dhe më thonë, ja po flasim me këte dikush që i kompletuar mirë, dikush nuk është i kompletuar mirë për të mbrojtë, dhe më thonë, njenë pare një reziku që ata nuk e shojnë, ata nuk kanë pajisje, ata nuk kanë detektor, që të përsaktojnë masat që mos e shojnë. Dhe më thonë, profesioni mjeku vetërënarë, në kushtit jemi ne, dhe dhe sësive pra, në teren, jemi më rrisë, është me rrisë shumë lartë. Pa në qenë të drejtim, për shumë, unë në bajthiri, edhe ju pjesë e televizionit, unë ju falendroj shumë që keni thirë, pa janë i pjesë televizionit, për shumë, që e kanë keqë përdojnë besimin, edhe në varet, për shumë, kuptojnë, në varet e të që kanë artë po të diskutojmë të njësë, se, se kanë fajnë më mm -hmm. shumë. Por, ne du të jemi objektiv, për shumë, që vetërenet janë balë punës. Pas Okej, okay, gjitha gjërat nuk mund shkojnë ashtu si mendojmë ne, do se ka dhe faktor tjë. Detyra e medjes, detyra jonë si gazetarë në lështë dhe raportojmë ashtu si që janë gjerat. Ashtu si që janë. Pasaj, se cili do të japi ide dhe me okay, dhe vetë ashtu në të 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 flasë si të e të Por të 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 me i mbështetje morale, shpirtrore, që ata janë vërtet, ne pëpunojmë, thot, por tani këta nuk e kuptoj që shfarë kërkojnë nga ne. Situata cilat po kajlojmë, në fakt, më shumë se kur, në kanë bërë të ditur ose të njohën që duhet jemi shumë sinkron me njëri tjetërit. Pa tjetër. Në gjitha e vështira, tjetrë, nëse tjetrë, nuk bëhemi bashkë, nuk ja dajim do të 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 Kjarkullimi i smundjes mund vinë në të ndryshme. Tani, për shemë, një nga problemet që për shtroa sot, për shemë, është qështja e blokimi të regut informal qëpendve në për qytete. Pa. Por kjo, për shemë, është bënë përmjet një, një, do përmjet një mirë kuptimi edhe të bashkive, uh -huh. sepse është pjesë e teritorat bashkive. Tregjet janë pjesë e teritorat bashkive dhe me shërbim veteranat bashkive, por dhe me policinë e shtetit. Me policinë shtetit. Okay. e shtetit. Pararësyese, pararësyese ne, vërtet ne kemi fermerë cilët janë në mirë me ne, Por ka dhe fermere, për shumë që normalisht nuk e kanë të lojë sensibiliteti, po dhe halë i qënë, sëpse du në bëjnë, nësë mund të imbjullim totalisht, dhe mbi bazën e uzimit që ka donë qendra kontare e krizës, uh -huh. ka vendosër një regull që në ato vende ku ka, kur është qëfaqër infekcioni, të ketë blokim total të shpendve në tregut lirë në flasë, kuptohet që këto komplekset e mdoja kanë ciklin e mbyllur, ata qarkullojnë, në më thonë, në i ambjent të mbrëndshëm, në një ambient, mbranshë, mm -hmm, një ambient mm -hmm. që është i kontroluar, ta, ta. i menagjuar, por në këtë rast, për shemë, në këtë rast, neve bëjmë thirej e të gjithë fremerve, të cilët duon të dalin të rejkë, për shemë, unë duon të dalin të rejkë nesër, veterineri është në zonë, mund të telefonën veterineri, veterineri mund të bojnë një inspektim të ufës në darkë, mm -hmm. edhe i lëshonë ati një qertifikat, 10 shpend të filan fermeri, janë kështu, kështu, kështu. Dhe maten, ne duhet të regulojmë edhe informacionin, edhe dokumentacionin, dhe gjithë shka, në mënyrë që të kontrolojmë levizjen e shpendve, kashve të përgjësish që, e, sepse vetëm levizja i kreon problemet. Në rrasë e ne blokojmë levizjet, atëre e kemi të kontroluar. Profesorë, shumë mirë që duhet jemi në mbështetet njëri tjetër në të situatat vështira, pa tjetër duhet të mbështesin mjekot veterinerë, po bëjnë një punë të shkullqyër, të mbështesin biznesin, pa që po, por duhet të dhe konsumatorin. Ndoshta, duke pasur për asus gjithë të koso, gjithë të situatat vështira, kemi raste abuzimit të lëvizet së të shmimave? <tot> Informalitetin në Shqipëri është i lartë, dhe personat që punojnë informalitet janë gjithë mon burim i prishjes të regullove të tregut uh -huh. dhe i prishjes të konkurences. Poh. Për aqë kosa, ne do të kemi këtë mas të informalitetit, dhe përsa ko ne do të qëndrojmë në këto nivele të informalitetit, pa diskutim që ne do të kemi luhatjet të pa merituara të qmimeve, rritjet të tyre uh -huh. të uh, pa logikshme dhe një do të kemi dhe abuzime. Shë? Por kjo nuk përja shton mundësin që ne t'i godasin fort ata, veçanrish në këtë moment, dhe goditë dhe dhe nga t'jitha palët. Pa. Sepse nëse ti do ke nevoj dhe këtë domozdoshme që të shesë shpendet në këtë moment, uhum. pa i kaluar nga veterineri dhe pa kaluar në tregun e, e programuar, e caktuar nga bashkia për këtë pun, atër e ti e një përhapës infekcioni. Dhe ky është informaritimu nda shesë qatë në qikë më lirë, por dëmi që i shkakton gjithë shëshirisë është shumë i matë. Dhe kështu ne jemi, për këtë du të jemi mjaft, mjaft rigoroz. Uhum. Por, ne kemi ngritë një problem të vazhdushëm, dhe më të da përmënd tani, e pak profesori, që tha tregjet e kashve dhe gjalla janë elementi kyç mi të cilë ne mund të bëjmë kontrolin dhe mund të monitorojmë nërvizjen nga një vënd në vëndin tjetër, kur ato shiten, por edhe një kosisht ne aty mund të kemi edhe një filter të parandalimit të gjithë procesit të prapjes të smundjes nuk i kemi nivelin e tregjeve të kashve djala në, në ato që ka, në ato kriterit, në ato kriterit që duhet. Mm -hmm. Nuk kemi një nivel, një, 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 të kemi një të pak, një të treg në, në Shqipëri, që të ketë nivelin e asaj që kërkohet, për të tila situata jo e jo, që nuk kemi, por nuk kemi nivela asë për situata normale. Dhe kjo është një kamana alarmi që ne duhet të bjem gjithmonë, në mënyrë që të gjitha palët të kushtojmë vëmëndje këti procesi. Qështja e tregjive të kashve të gjalla, në këtë situatë, merë një vlerë të jasë zakonshme. Merë një vlerë të jasë për të gjitha arsujet, mm -hmm. por edhe për vendosin e qmimit. Merë një vlerë të jasë mm -hmm. Sepse në një treg normal, bashkohor të kashve të gjalla, qmimin e vendosë kërkes oferta. Ndërsa, kur nuk e ke një të tilë, qmimin e vendosë grumullusi. Dhe pra që kosa ne do të kemi grumullus të pali qenësuar, do të kemi grumullus informal, pra që kosa ne do të shkojmë dhe do të imponojmë prodhusin për qmimin, mm -hmm. ne gjithmonë do të kemi këto luhatit të qmimit për konsumatorët. Por, në fund fundit, në tërsin e vetë, konsumatorin në qytet e, e mbyllin stabilimentet dhe importi. Ndërsa, konsumatorit tjetër që është gati 20% pa. e popullësis që jeton në zonat rurale, e mbyllin me vetë konsumin dhe me vetë prodhimin e tyre. Pra ne duhet i kushtojmë rëndësi të dy palve, edhe këtyre të qytetit, në tregjit e qytetit, por edhe atyre në fshatë, sepse edhe ata gjithmonë shpenzojnë për të arritur dhe për të vetë të shyër. Për tjetër, më mundja duhet tjetë e njëjtë. Dhe duhet tjetë e njëjtë, dhe pikërisht, për këtë në kemi këmgurur dhe vazhdojmë të këmgurim, që të kushtojmë të njëjtë e një nënësi, edhe atyre produsve të vegjirë, edhe atyre produsve të mesëm, por edhe këtyre produsve që janë të formalizuar tashmë, dhe që janë, po thuj se, edhe në, në tregje, në, në, në ekrane por edhe në trek, po, naturisht. Por, është e mira që edhe ata që nuk janë në ekran, që nuk interesohet njeri në këto kushte krize që ne pokalojmë, mm -hmm. për të gjitha lojet, edhe ata duen vlerësuar, duen e, logaritur, dhe kontributit tyre duen logaritur. Nuk është kontributit vogël, po të shikosh e gjitha, gjitha rëtullohet rëth tokës. 80% e tokës e, komandohet dhe vlerësohet nga ata që janë të paformalizuar vetëm 15%, 20% janë formalizuar. Kjell. Dhe ata që kanë tokën zotrim, ata janë vendi marsit. ata nuk duen në përjashtuar nga gjithë procesi, në asim mënyrë dhe për asim një Pa da shurta, në shkallu dhe të largohem nga tema për cilën po flasim, por është një tjetër faktor që me sa duke të ndikon të këtër mërë shqiptar, është situata jo e mirë e konfliktit Rusi-Ukrajin, e cila ka ndikimin e saj, pa tjetër, në mënyrë pashmangshme, Në ambjendi që ne jetojmë dhe ambjendi që është kryuar, vëmëndi është përqendruar të kjo situatë, naturisht që ndikon në ambjend. Një biznes, një agrobiznes veçanërisht, pa ambjendin e nevojshëm, hmm. duke pasur parasysh gjithë këto elemente, ndikon drejt për drejt e kë investimi ndikon drejt, -drejt, drejt për drejt e shpenzimet, ndikon drejt për drejt e vendi do të apunoj tokën, so tokën, do të apunoj tokën, do eshtoj tufën e, e shpendve, nuk do eshtoj tufën e, e shpendve, do eshtoj tufën e shtoj baktive, apo nuk do e shtoj atë, pa. sa do mbaj për remont dhe sa do i kaloj për skarcitet. -skar uh -huh. Sot jemi një dilem shumë të madhe, dhe realisht, realisht, fermerët ta në mënyrë të gabuar, në mënyrë të gabuar, po i kushtojnë rëndësit madhe skarcitetit, zvoglimit tufave, dhe kë, sepse mendojnë që diqka do ndosë më mraba, Ajo jes ka për të thënë do çdo gjë në normalitet do do të kthehet sepse njerëzimi i ka përballuar gjitha këto situata. Jan sfida të kaluara pa, her pas here Po, dhe ne do ta kalojmë dhe këtë situatë, por që ta skartosh një tufë fare lehtë, por që ta, ta rivendosh atë është mjaft e vështirë dhe për të moston që është për disa do të jetë pamundur për ta kësuer. E kemi në qikë pak të sindromin e, e zeros në shqiptarët, duan të aprishën këtoj që ta filloj nga fillimi, me njërë prap, prishën e prap, filloj prap nga fillimi. Situata, oh, situ, faktet kanë të reguar që e kemi, por realisht, realisht ne duhet të asherojmë këtë sindrom, për arsye sepse humbasim shumë, dhe në këtë momente që ne jetojmë, ne kemi nevoj si për prodhim, por edhe për financë. Oh. Dhe realisht, në situatën globale, pa nga gjendja në Ukrajin që ju pyetët, edhe në Rusi, ne nuk do të mbetemi pa asin loj produkti, po të kemi lekë. Sepse, si bleve atje dhe i bleve tiku, dhe të kështë të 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 Shqipëria është hapur në këtë, nuk kemi si në kone kaluar, ta. por në këtë situatë që ne jemi, në duen lekë. Dhe pikërisht, lekë u vjen nga prodhimi. Dhe prënaj unë këmë gullë fort që rëndësin që ju kushtojmë importuzve, ju kushtojmë edhe prodhuzve a duhet të ndërgjësojnë më shumë fermerët të janë për të mbjellë, për të mbjel, për produar ata produkte të cilat tash më kanë dalë në prioritet? Sepse pamë që toka tona u lanë pa grur, pa misër, dikur kanë prodhuar, tash më oshën dorë për e këtyre, ka ardhur një lojnë ndërgjësimi të këtë fermerët? Albana, fermerët nuk janë ndërgjësuar për të bashkunuar me njëri tjetërin akoma. Ne nuk i përbalojmë të do të këto, tesh. nuk i përbalojmë do të të okay, nuk i përbalojmë do të të situata, kush nuk i përbalojmë do të. Humbje do të ketë shumë herë më të madhe se sa kur ti jeti bashkuar. Kja. Kjo ka qenë thirrja ime e vazhdueshme, jo vetëm për fermerët, por edhe për institucionet publike. Më emergjente, dhe nëse ne jemi të bashkuar, çfarë thon pak më parë, janë bashkuar veterinerë privat, universiteti, po. veterinerët po. ja, e pushtetit për të përballuar ja. situatën. Tashmë ne nuk bashkohemi për të prodhuar në për... në mënyrë të tillë që të përballojmë situatën. Mm -hmm. Ky është defekti i i fermerëve, por jo vetëm. Se kanë dha ata një arsye, për të mos të disa arsye mm -hmm. që nuk bashkohen. Pra në të më bërësire dy palve. Ky është elementi par i rëndësishëm. Elementi dy të rëndësishëm është që ne tashmë kërkojat më shumë hargjim e energjie. Nuk është më koha për të ndenjur në kafe, apo për të lëvizur me mjete, apo për të lëvizur dhe për të hargjuar, ati e ku nuk duhet hargjuar. është një ko tjetër dhe duhet menduar, menduar për më të keqen, mm. nuk duhet menduar për më të mirën se e mira vjen vetë. Vjen vetë. <laughs> por e keqja, kur të vjen, mm. të gjenë pa gjë, dhe a ishë problem ish problem ish problemi madhë. A ishë problemi madhë. Pra ndaj në është, është shumë e rëndësishme që të mbështesim prodhusit e vejgjel, në mënyrë që të mos vinë të blejnë ata nga këto pularit cilat naturisht ashtë gjithë do rrudhen, do rrudhen dhe ka shumë arsye që ato të rrudhen, sepse në moment e karantine nuk është se ti merë prodhimi maksimal. To, në moment e karantine ti do marë shë prodhimi minimal, po ullja prodhimi që ato bëjdo risë kostot e atyre, dhe rritja kosës atyre ku do shkoj, do shkoj të konsumatori. Përndaj, pra është të bashkuar në mund të jadalim, veç e veç të vetëmuar, ne do kemi dëme të jashtë edhe një stres a gjatë. është njërë të nërgjësojme të gjithë. Profesor, si që thamë edhe në fillim, jemi në periudhë ku shpendë është të këtojnë. Jemi në një fazë ku ndoshta mund të mendojmë që do të mbyllet shpejt kjo situatë e gripit shpendëve, apo do mendojmë edhe për më gjatë? Në faktë, uh... Kjo nuk mund të themi realisht se si do të shkoj, por m, duke par ritmin e shfaqes vatrave të mm reja, -hmm. unë gjukoj që maton, nuk m, besoj që të ketë intensitet më të larë se kajqë. Aktualisht në sa jemi, në sa vatra jemi? Ne jemi në 7 vatra, mm -hmm. jemi në qarku në... Tirana ka Se është me rajone, Shqipëria, Tirana, rajone Tiranës ka tre vatra, Dibër, Tiranë durës, Shkodrës është ashtu akoma, Korqa ka një, ka vatra dhe Vlora, dhe më thonë, Vlora bashkë me firin, sepse janë flasi për rajone. Në tjetin rajon, pa. Por, e, e, gjukimi është kyqë, ne duhet të luftojmë që gjithdo vatër që shfaqet, duhet të masa ekstreme që vatra mos bëhatë, borim për të ri rikrimi në vatrave të reja. Mm -hmm. Dhe ma shurje vatrës ka shumë rënsi. Momenti par ka shumë rënsi. Er. Momenti par ka shumë rënsi. Për rësujë se virusit do të qarkulloj. Nuk diskutohet. Mm -hmm. Por në varet, virusit ku do thyjej, e do kryoj, dhe shpërthej smundje, për shumë në gjashu, nësa pjesa virusit ne kemi prezent. Për të isa shfaqit një vatrë, thotë që është prezent. Por virusit ka fuqitil që t t një shpendjet, një shpendjet edha i smundje, edhe a i bëhet, përstamri por duke duke u rikthyer përsëri ke çfarë tha zoti Agi lidhur me tregjet uh -huh. problemi më i madh në Shqipëri është lëvizja e pakanduar e kashëve lëvizja e kashëve që do të jetë në monitorim të jashtëzakonshëm si rregull tregjet janë halka të vendeve në zhvillim vendet e zhvilluara nuk kanë tregje pse se e kanë ciklin e mbyllur e kanë zgjidhur këtë Daba problematikë do të thonë ai ka për shembull gjithë fermat e gjellit prodhojnë viçat 90% pjelloria, 100 mm -hmm. krejrë prodhojnë 95 vica, 50% femra, 50 meshkuj, a i mere montin 30%, pjesën e meshkujve bashkë me ta që të projnë, i qonë, nuk qon trek, i qonë treg, i qonë në i majmëri, në i cikëll majmëri, pa, diku tjetër, a i mere dhe 3 muaj, i tjetër e mere uh -huh, 6 muaj, uh -huh. dhe i muaj, të më dhe shë mbjullur, dhe a i nuk e ka nevoj, dalin e për tregjë si bëjmë ne. Por me qenë se ne jemi në i vend të shu, atëre, ne duhet luftojmë që edhe përsa kohë shu të shkojmë, dhe isa të stabilizohen ja, ja. të pa ne duhet të regullojmë trejet. Trejet duhet jenë shumë të kompletuara, shumë të kontroluara, me hyrë i dalje, me dokumentacion, me kontrol të rep, me shërbim veterinare, me gjitha, me gjitha. Por, ajo që duhet duhet tjetë edhe si shpreja për gjithme, pra është qeshe koperimit. Një veteriner, për shumë, ka 20 shatra. Ashtë e pa mundur që ajë të mori informacion të shumë. Parna që, dhe thalë, më mënyrë e se si e ka ndërtuaj skemën, pa edhe njerëzit duhet të lidhen me të, dhe këtu është që bashkëpunimi. Ja që është e bashkëpunimi? Dhe bashkëpunimi duhet i tilë që për gjdo në që më të ketë në zonë, veterineri me herë duhet të sinjalizohet. Vecë informacioni, a që ka informacionin, a i është maj forti, sepse ka dhe zgjidhjen. Nëse s'ke informacion, nuk do dhe jap zgjidhjen dhe situatën e ke ashtë kontrolit. Por sot përshëmë, në sot përshëmë, atë problem që kemi lidhur me regullimin informacionit. Ta. Ne duhet kemi informacion të shumë timet, shumë detajuar, gjë që po përpikime të bëjmë, duke shtuar dhe forcat në teren, uhum. se problemi është teren. Qas, problemi nuk është pa, në, në zyra tonë. Problemi në teren. Dhe tereni përgjësisht ka veshësit e veta. Veshësit janë veshësit transporti, a kemi njefë mirë se është pjesë që bulon të gjithë përmerët. Fërmerët janë, a i ka 5 pulle, për shpine ka do 5 orë qëkosh, dhe manduot... Tu të, të mendojmë gjitha këta probleme cilët janë realisht Jan hau, probleme hale, janë hale, janë hale që ne sot ja kërkojmë veterinerit. Pra duhet që ja edhe veterinerit për shumë duhet ta amështesim, ta, në manon, ta të inkurajojmë, të kë, okay, të lutem, në krytë të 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 është të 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 Dhe më thonë, vlenë për 5 minuta. Nëse je i gacim, ta përbalosh e kejtë. Okay, okay. 365 ditë, <laughs> dhe që ka viti, uhum. ti mund të kesh probleme për 2 muaj, 3 muaj, pjesët jetër mund të tjetë normali. So. Kështu që në këtë drejtim për shemë, ne duhet që të shumë, un, unë mund un besoj, shumë besoj, sepse ka në kualifikim dhe duhet, ne kemi një gëshetim brezësh, kemi veterinerë me përvojt gjatë pone, ato, për kemi edhe veterinerë tri që ka në ardhë, dhe që normalisht kanë shansin të mësojnë, sepse këta nuk binë gjithmonë. Ne kemi mësuar, ne nuk kemi mësuar libra, se libra të japin teorinë, po pasaj nëse nuk të bije, nëse nuk të bije në teren, po tjetër, tjetër. libri i fshia në to dhe Ne në kanë nëra probleme në teren dhe i kemi mësuar. To kanë nëra si të mësojnë problemet të cilët janë edhe pas vetërnerve tjerë, edhe kanë mundësi që ne të shkëmbim edhe kulturën e brezave. Ju tha t'i që shqiptarët rifilloj shumë her nga zero, se nuk të rashigojmë kulturën edhe, për shemë laj që ka tufë, lektoria që ka ndërtuar biznes, e ka të vështirë të bindi birin e vetë të shkoj pas. Nuk i shkon pas. A i rrinë, rrinë, për shemblë pasaj e mbyllë lejnë, se s'ka jeta është për kufizim. Pas këtë problemi mardonjës ma me mm -hmm. disbrezave. Mardonjëve me disbrezave nuk ka shkuar kjo. Qa? Para problemi tjetër është bëshatisë e zonave. Po bëshatisë e zonave, si e bëshatisë e në plektorisë. Po bëshatisë e zonave ka bëshatisë dhe veterinarin ka nikë dhe vetarinerët nga zonat. Mm -hmm. Atërre duhet të riparë në istutim, mm -hmm blektoria mund të rritet edhe në zona që s'ka shpi fare. Nuk ka fare, nuk ka fare banim. Pa. Se blektoria nuk ka lidhje me sa, sa banor ka fshati. Pa. Blektoria ka lidhje me sa hapsira kulosore ka tereni. Për shemë, për shemë, unë un, un, kam punuar vite, mm -hmm. unë kam vite në Tiranë. Për shemë, shëngjerji, mm -hmm. shëngjerji vetë është fshatë poshtë, po gjithë teritorit që ka shëngjerji. Por shi gjithë kulatat gjatë të, në shingjerët, shkonin 50.000 gje ide 60.000 karerë bakti në këtë zonë. Ka kulatat të Sepse normalisht pra, shkojnë për verim. Rrinin uh -huh. dhe e në mujtë e torë, kura shodhe, zbrisin poqë. Dhe më thanë, ne duhet kalojmë në, në disa metodika që e adhe ti nëzisim, pa edhe ti mështesim, për shumë, normalisht duke i mështet, neve realizojme dhe objektivat që kemi është pjesë e produktit. Obton. Shum? Profesor, nuk në lëmë e raku, duham që duke parë shumë smundja, shumë viruset cilat përkajlon njërzimi, duam që të mbyllet sa më shpejt. Në bas të eksperiencave të uaja, kur baj luhatjes së virusit të këtyre ditve, na jep një sinjal të mirë që A, unë, jemi drejt përfundimit? Unë, unë mendoj që të ditë që ka qenë, dhe thonë, nuk ka pas si të ushtë një informacion për vatra të reja, uh -huh. mund dhe që një neve, një një mirë, një. Neve, neve për përshemot të shpresoj që jemi drejt një zgjidhje të letë sepse edhe këto vetë për shemëll kanë klasifikohen me ashpërsi pa. dhe më botë, nuk diskutohet e shumë. Ajo është me ashpërsi për shpendët, uh -huh. por ka shanse që, në tonë, mundet që kjo tjetë si shurje, edhe mund të vinë edhe si shurje, duke besuar se nuk kemi vatra të reja, po meren kampione për të testuar, për të testuar përgjësisht terenin, ku mund të ketë, dhe Testimi nuk ka të bojnë të ne që doli së mundi të ne të mojnë kampion. Po, po monitorohet në zonët me pa për shumë që si jemi me problemin e mundësisë për hapje së mundis. realisht për shumë rezultatet janë uh, negative, cilët uh, mund qëjnë, në qojnë në shpresën që do të ka përsejat këj infekcion. Qa, Jemi në monitorim situatës shëndetsore të virusit, por nuk e dim sa jemi në monitorim situatës së më përtejme të luhatjes e të dhe problematikave që kanë fermerët, mund të shpresojmë edhe këtu për një situatë më të mirë? E, nuk nuk është se kam një shpresë më të mirë për këtë situatë, për arsye sepse efektet e kësaj situatë nuk janë si këto të efektit të gribit e shpendve, që ta japin me njëherë efektin dhe eliminojnë me njëherë si efekt. Të atypër janë të dukshme mm aty për aty, pra. Janë Sektori bujësis vepron brëna një viti bujësar, dhe ushimet prodohen brëna një viti bujësar. Nëse ne do të mbjellim sot misrin me këto qmime që kanë inputet dhe me këto qmime që ka karburanti, me këtë vlerë që ka mekanika dhe me gjitha Oso këto shpenzime... të tjera të tjera. Tjitha, ne kemi groposur mm -hmm. një pjesë mirë të kostos se s'kemi që i bëjmë më. Chet. Dhe vetë mja gjë që ndo ndodhi, më mbrava është të nëndimoj i moti në mënyrë të tilë që ne të marim rendimentet e dura, por nëse ne do të kemi përsëri edhe ato goditit e motit që kemi pasur, të klimës, përkejsimit klimës që kemi pasur, do të thotë që ne e, shtrati që kemi hedhur është një shtrat nuk e se në presin ditë më të mira. Këtë ne duhet të themi qartë, hapur dhe pa në një sikletë, sepse këtë është realiteti. Duhet të në qërat e të të shëja. Dhe pikërish për këtë ne duhet të pregatitemi. Mm -hmm. Dhe pregatitja për këtë është që fakti nuk do të nga mungojnë prodhimet dhe s'kemi pëse të kemi, kemi frikë, deri të nacionoj shëndetin, nga mungesa e prodhimit, do nga mungojnë paratë. Mm -hmm. Dhe për këtë ne duhet të mendojmë që gjithë, Si ne duhet të rrisim të ardhurat nga si përfaqja e tokës dhe nga çdo lloj biznesi që kemi. Dhe këtu përsëri shkojmë tek bashkimi. Këto të ardhurat nuk rriten vetëm me qeverin apo vetëm me prodhusin. Këto të ardhur rriten në bashkëpunim me njëri tjetrin, në koordinim me njëri tjetrin, në kooperim me njëri tjetrin. Duhet të jesh sinkron me njëri tjetrin. Nuk e kemi sinkron në mënyrë të tillë që ne të arrijmë aty ku duhet. Prandaj ne kemi bërë dhe një thirrje ministres së Bujsis, këto kote e fundit që të diskutojmë, të mlidhemi diskutojmë si ekspert, shumë shpejt besoj do mlidhemi, diskutojmë si ekspert që do bëjmë me rendimentin, që do bëjmë me prodhimin yes. dhe që farmasa është duhet marim në mënyrë që ne të rridhim, të rridhim sa tjetë e mundur, parat për njësit si përfaqes, parat për krerë baktish uhum. dhe të rrisim të ardhra dhe fitimet nga këto sa tjetë e mundur. Në mënyrë të tjil që të mos heqim dorë nga këj burim, sepse këj është një burimi pashtjarëshëm. Të gjithë burimet e tjere, edhe bugjeti shtetit është një, një burim i shteshëm. Ne mund t'i kërkojmë bugjeti shtetit të na supportoj për një kod saktuar, por do vim një moment një një që t'jemi s'ka shteron dhe aji. <laughs> Ndërsa, prodhimi nuk shteron asë njëherë. Pra nëjnë një nuk duhet të kushtojmë rëndësi vetëm një segmentit saktuar, për i seksoj, seksoj, palni, për i seksoj vetëm importusit por ne duhet i kushtojmë rëndësi prodhusit, ne duhet i kushtojmë rëndësi këti personit, tashmi kësaj kompanije, në mënyrë që të ringrihet me të gjitha mënyrat që është e mundur për që janë parashikuar për ringritjen. Ato masa që ne kemi parashikuar duhet i zbatojmë tani. Në të kundër pastaj nuk kemi se kalojmë tek propaganda, është momenti që propaganda nuk ka vlerë fare. Zero. Qelum. Është momenti vetëm Qelum. për çështje pra, uh, praktike. Nëse ne do të bëjmë propagandë në këtë situatë, i kemi bërë një dëm të madh këtij vendi. Zotë Mirë Elezi, Zotë Jagim Rafa, ishte shumë të nësi që u kisha në studio sot. Falem derit. Falem derit e ty për tema që të, të rajton. Falem derit shumë. Të ndërruar mish, kemi mbritur në fundë emisionit edhe për sot. Ju falem të e gjithve që që ndruat me nerit, ako misërish nesër. Kaloni bukur deri asher.